Përshëndetje ty, unë jam shpeshta, mirë se vjen këtë video. Siç e keni pa, kursi është lançuar në edukoonline.com, po në këtë video kena më përgjigj disa pyetjeve më të shpeshta që janë bërë deri tash. Okej, pa unë bërkohë po filloj me pyetjen e parë më njëherë. Çka është edukoonline.com? Edukoonline.com është një website i risi në Kosovë, i cili përmban kurse online. Nëse ndonjëherë nuk keni dëgjuar për kurs online, është pak a shumë i njëjtë sikur Skillshare ose Udemy. Domethënë Edukoonline përmban lloje të ndryshme të kurseve, ku njëri ndër ta është kursi jam, që është për montazh, ndërsa i kemi edhe kursin për dropshipping, që është nga Vigan Shola, edhe disa kurse të tjera që kanë me orë në ndërkohë. Domethënë Edukoonline është bërë për herë të parë në Kosovë, ku mundëson kurse në gjuhën shqipe, të cilat do të gjenden vetëm online. Tash kemi me vazhdu edhe me detaje tjera. Pyetja e dytë, a mund të informohem më shumë rreth kursit të videomontazhës? Kursi i videomontazhës është krijuar nga unë, edhe përmban 28 video, ku mesatorja e video është 10 minuta për video, edhe domethënë gjithsej total i ka 4 orë material. Shpjegohet domethënë puna në programin Adobe Premiere Pro, i cili është program për montazhat të video. Që përbjen edhe nëse kur nuk e ke pa Adobe Premiere Pro, mundesh me fillu me mësu prej zerës. Kjo është qëllimi i kursit. Me fillu dikush me mësu prej zerës diçka që nuk e ka ditë asnjëherë. Edhe në fund me kanë gjendje me dal një editor i cili mundet me editu video të ndryshme. Pastaj kuptohet që pas përfundimit të kursit ti ke me vazhdu ende me mësu çdo ditë më shumë që me përmirësu aftësitë tua në videomontazh. Pyetja e tretë, çysh funksionon kursi? Kursi funksionon kështu: hyn në webfaqen edukoonline.com, e klikon kursin, i sheh në description apo në përshkrim se çka përmban kursi, si për kursin tim, sikur për kurse tjera. Edhe masanaj vendos se cilin me e ble. Pastaj për llogaritëm që e ke ble kursin e montazhës, edhe masanaj të hapën videot në website. Tani ti çato video mundesh me i kthyer në ndërkohë. Pyetja e katërt që është bërë shumë shpesh, sa zgjat kursi? Ky kurs i montazhës ka material 4 orë, po gjatësia e saj varet prej teje. Domethënë ti mundesh me kthyer komplet kursin për një ditë, po mundesh me kthyer komplet kursin për një javë, 1 muaj, 5 muaj, 6 muaj. Krejt varet prej teje se sa do me kthyer. Domethënë videot gjenden në website, edhe ti mundesh me i kthyer kur do edhe prej kudo. Domethënë mundesh me kthyer prej shtëpisë, mundesh me kthyer në kafe, mundesh me kthyer te dajtë të. Domethënë janë çast me videot kudo që je, veç kime bë login edhe kime shkru passwordin. Edhe një pyetje që po kaq shpesh është prej sa ora i mani ligjërata. Nuk kena me fol na live direkt. Videot janë kriju më herët, edhe janë edituar, janë rregulluar për juve, domethënë me kurrikul prej të parës deri te e fundit. Që ti masanej veç me i kthyer. Nuk kemi me pas kontakt sy më sy ose 3 herë në javë ose 1 herë në javë, se kjo është formë tjetër. Pyetja e 6, për sa kohë mundem me përfundu kursin? Siç e thash edhe më herët, për sa kohë dëshiron ti? Unë videot i kom rregullu që ti me i kthyer prej të parës deri në fundit. Tash ai kthyer ti për 3 javë, a për 1 muaj, varet prej teje, kur do që gjon kohë të lirë ose sa seriozisht e ke marr kursin. Domethënë e ki kohën pa limit, kur do që të mundesh me i kthyer. Pyetja 7, ku ruhen videot kur te blej kursin? Videot janë në website, nuk kanë nevojë me urujt kërkon, as në kompjuter, as në USB, as në CD. Domethënë videot gjenden në website, edhe para se me blej janë të mbyllura me dry. Momentin që blehet, videot hapen edhe janë çastshme për ty kur do që ti dëshiron me i kthyer. Pyetja tjetër, ku e keni lokalin që unë më orë me mësu? Ky kurs është online, prandaj edhe emrin e ka edukoonline.com, që domethënë nuk kemi kontakt fizik që me pas një lokal dikon edhe me diskutu ose me mësu. Përgjigja përfundimtare, kursi është online, nuk kemi punë fizikisht. Pyetja e 9, a muj me marr videot në USB ose në kompjuter? Jo, videot qëndrojnë në website, domethënë momentin që ti bësh login gjithmonë edhe me password, videot kanë me kon aty për ty, vetëm për ty. Në USB ose laptop kompjuter nuk mund të merren. Pyetja e 10, çysh muj me u bë pjesë e kursit? Është shumë e thjeshtë, hyn edukoonline.com, e sheh kursin, e bën pagesën edhe videot i ki të hapura. Domethënë, me njëherë bëhesh pjesë e kursit, nuk ki nevojë me prit për kur gjë. Pyetja 11, sa mundem me u avancu kur të përfundoj kursin? Momentit që e përfundon kursin e montazhës, ti avancohesh për me kuptu komplet procesin e editimit që shkon në Adobe Premiere Pro. Domethënë e kupton programin Adobe Premiere Pro. Edhe i din se çysh janë efektet, çka është toolboxi, e din workspace-at, i din mënyrën se çysh heket green screen, edhe shumë informata të ndryshme që janë në video të kursit. Me përmbledh krejt kime kon gjendje me editu një video prej fillimit e deri në mbarim, deri në eksport të videos. Pyetja 12, çysh me punu prej shtëpisë? Esenca është që
video montazha mundet me u kry prej cilit do vend. Domethënë ti mundesh me punu prej shtëpisë, se mundesh me editu prej shtëpisë. Nuk e ki patjetër me qenë në zyre. Momentin që ti aplikon pastaj me një punë, e ki mundësinë me punu prej shtëpisë duke bërë video montazh jo vetëm për në Kosovë, po edhe për jashtë. Sa kushton kursi? Kursi kushton 49,90 €. Pyetja 14, qysh me pagu? Janë dy opsione. Ki opsionin online, që është me debit kartel, për shembull me Raiffeisenbank, po e ki edhe opsionin cash. Me debit karteli është shumë e thjeshtë, e ki një numër që gjendet në kart, një numër i gjatë, pastaj e ki datën kur s'ka dënë kartela, edhe e ki 3 numra mbrapa kartelës, cilat i shkruan në fund, edhe vazhdon bëhet pagesa. Ndërsa opsioni i dytë me cash është nëse diskuton për shembull në chat, në Messenger ose në Instagram me eduko online, aty mundesh me i dhon adresën tone, ku banon, emrin mbi emrin, edhe një numër telefonit. Pastaj postiri ta bjen një letër e cila përmban username-in tan edhe passwordin tan të shtëpia, edhe ti aty mundesh me dhon pagesën postirit. Tani bësh login me email edhe me password edhe mundesh me ju ços video. Po besoj që është e kuptueshme, njëri opsion është online ndërsa tjetri është fizikisht. Cash. Edhe pyetja e fundit është nëse kam pyetje tjera, ku mundoj me ju kontaktu? Mundesh me ju kontaktu në këtë email, edukoonline@gmail.com. Po shpresoj që ju kom përgjigj gjitha pyetjeve që ti ke pas, edhe e ke kuptu komplet esencën e kursit. Faleminderit që e këshyri deri në fund edhe më sunal të mësu se kimja pa hojrin. Ciao ciao.